Mos e hëngra prapë sot unë pash lajmet. Do më falni ju të tjerë, po shikoni më se ça dëgjohet. Dash Sula kryeinspektor në kryeministri, ngjitur me zyrën me Edi Ramën. Ky që para disa muajsh bëra ky pisi i Peqinit, PP-ja, që vajti atje krye pis, ky që bëra një video para disa muajsh kur ishin zgjedhjet që u vërdallis atëherë si pordha nëpër breg, që thashë unë shyqyr që nuk u afrua me Shqipëria bëhet ky plerë, ky fundërrin që ka bërë ligjërata kundër Edi Ramës, që ka mbrojtur opozitën, që u revoltua se opozita nuk ishte në atë të duhurën, ky tani shkon dhe merr detyrën, njeriu më imoral, njeriu më i pështirë. Po si ka mund, prit dëgjoni pak, dëgjoni. Dashnor Sula u prezantua sot si kryeinspektor i përgjithshëm, ish-deputeti i Krye Partisë pis, Demokratike pisi i komentoi edhe Peqinit. raportin me kryeministrin Edi Rama, me të cilin ka debatuar shpesh në të E, kaluarën në parlament. në të kaluarën ka debatuar e punë e madhe. Ish-deputeti i Partisë Demokratike, Dashnor Sula mori zyrtarisht detyrën Po mirë më, po si i bën dhe zoti kështu ma sikur e ka pjellë nuse Lala, shiko sa i ça qenie e shëmtuar, shiko ça surrati është e ka pikturuar imoralitetin, poshtërsinë si ata personazhet e filmave me spiun, personazhet e urryer të letërsisë botërore që janë paraqitur nëpër filma. Shiko çar çar kafke, çar çar qenie, çar Çar pisllëku ky pis atje, po çar pret mo, po se nuk jam se është teori raciste kjo, po jam ekspert e fizionomikës, fizionom të shpjegosh karakterin. Prandaj atëherë kur i bëra kritikë para disa muajsh, disa nga ju thatë o Arjan, fole keq, ai është opozitar i vërtetë, ai është zër, ka ngritur zërin kaq herë. Kush e ka ngritur zërin ma? Ky ma që u shit, s'ka as as burri, as këta këta plera që që shiten për 5 lekë atje, po ai ka ka pjerdhur dhe nga mosha ç'i duhet më dhe karriera, ç'i duhet më dhe karriera që që do bëj tani për çfarë i duhet, por i mbetet njeriu në fund të jetës, i mbetet një fytyrë, i mbetet një moral, i mbetet një përshtypje. Po, siç duket, ky pisi i Peqinit e paska shitur veten, jo e paska qenë i shitur që në fillim dhe ka bërë gam gam kot në parlament se ndryshe nuk ka shpjegim tjetër. Po shikoni dhe pak, shikoni tani se të ça thotë. përgjithshëm. Në mesazhin e tij të parë si kryeinspektor, ish-deputeti Sula zbuloi tre shtyllat O kryesore kjo ku do të Shqipëria fokusohet puna e është tij. nuk ka nuk kanë të mbaruar. Maksimal. Ju garantoj që do të jem Ky do 24 orë përkushtohet në 24 maksimalisht në një kryeministri, biznes shëndosh, garanton. një biznes me rregulla, Respektimit të një biznesi të rregullt S'di se si ç'thot, biznesi i rregullt s'është, s'ka s'di se ça thot. Po mirë më. Po mirë më. A akoma akoma këto pisllëqe, akoma sa ka nga këta mër. Si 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 mund mos ketë njeriu moral, surrat, cip, çdo lloj gjëje përpara atyre që e njohin, familjarëve, përpara fëmijëve të tij, përpara nuk e di nëse e rrojnë.